Ekspertët shqiptarë që po ndjekin nga afër përhapjen e epidemisë COVID-19 thanë sot se masat e fundit kufizuese në qarkullim për të mbrojtur qytetarët nga koronavirusi kanë dhënë rezultat dhe shifrat në rënje i shtyjnë ata drejt një optimizmi të kujdesshëm, por megjithatë vendosen që asgjë të mos ndryshojë nga kufizimet, mbyllja në orën 8 në mbrëmje në shtëpi dhe sistemi shkollor online nga klasat e ulta dhe deri tek universitetet. Konkluzioni i diskutimeve në komitetin e ekspertëve sot ishte që masat të cilat u propozuan për para 2 javësh kanë filluar të japin efektin e tyre dhe prandaj mendojmë që të vazhdojmë të mbetemi aty duke i vlerësuar më ngushtësisht në kohra edhe më të shkurtra efikasitetin dhe qëndrueshmërinë e kësaj tendence ulje që ne kemi vënë re në këtë periudhë. Ekspertët deklaruan se pandemia vazhdon të jetë në një periudhë delikate, megjithse shifrat janë të qëndrueshme. Shkollat e mesme dhe universitetet do të vazhdojnë online, ndërsa fluturimet ajrore me Britaninë e Madhe mbeten të pezulluara edhe për një periudhë kohe. Hapja e skenarit të Spitalit Rajonal ndihmoi në shpërndarjen e këtyre pacientëve. Besoj se nëse do të jetë nevojshme dhe skenar të tjerë për sa i përket Spitalit Rajonal sipas planit strategjik, ndihmojnë në menaxhimin dhe kontrollin e situatës. Situata vazhdon të jetë në krye Tirana, Fieri, Durrësi, Vlora, Elbasani, Shkodra, Lezhë, Berati, Korça, Gjirokastra, Kuksi dhe Dibër. Edhe numri thirrjeve telefonike drejt urgjencës kombëtare ka shënuar rënje së fundit. Tani mesatarja ditore e javës së 7 ka pësuar një rënje, mesatarja e pozitivitetit mbetet e qëndrueshme, përhapja ka një tendencë ulje dhe i vetmi ndryshim është thirrja e epidemisë tek moshat e reja. Moshat 24-35, 45-54 kanë një shtim të numrit të rasteve. Sot nga mosha 15 deri 24 deri në 55-64 janë 79% e rasteve të testuara pozitiv. Me gjithë masat kufizuese dhe gjobat e shumta nga policia dhe inspektoriatet në rrugët e Tiranës, shihet që një numër i konsiderueshëm qytetarësh nuk i mbajnë maskat dhe as nuk zbatojnë rregullat e pandemisë për distancim dhe higjienizim. Por kur familjarët e tyre preken nga Covidi, sjellet dhe kujdesi i tyre ndryshon krejtësisht. Oborët e spitaleve Covid, si te Nën Tereza, ashtu dhe te Shefqen Droqi, janë plot me familjarë që vrapojnë të mësojnë për shëndetin dhe fatin e të afërmve të shtruar atje, duke sjell ushqime dhe ndresa për të lehtësuar sado pak trajtimin e të sëmurëve. Për Zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.